like you in my room. And now my bedsheets smell like you. Everything's loving something brand new. I'm in love with your body. Baksana benziyorsun. Burası Arnavutköy değil mi? Osman Bey. Osman Bey. Arnavut fazla. Şimdi biz bir çekim için geldik. Sen Arnavut musun? Evet. Arnavut musun? Adil mi falşıyım? He? Adil mi falşıyım? Arnavutça bilen birileri lazım bize. Arnavutça bilen birileri. Hemen babaannemi götüreyim. Hadi. Hadi götür. Hadi arabaya. Bin arabaya. Gel. Dur. Nasılsın? Gel. Sıkıştır. Vay tanıs tamam. Kosova'dan geliyoruz. Ben de bilmiyorum. Bizim bilmiyorsun. Babaannem biliyor. Büyükler bilir. Sen hiç Arnavutça bilmiyor musun? Ben fazla. Yok. Hiçbir ses mi bilmiyorsun? Ya öyle bazıları mi? Biliyorum da o kadar konuşma yok yani. Burada dedik ki Arnavut'a. Orada mı? Onunla bir sohbet edebilir miyiz? Loke, shqiptarjen shqip po folni. Po nipa që si keni mësu shqip? Këtë tur që po flotën. A tur? Po, dërsh në këtë jëm dhe veç unë jëm mirë. Dërsh ti? Ka këni këtë? Aja ku shështë ajo? A të kemi një doktor? Êshtë doktor, është nësë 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 Bak biz iliştirdik onu. Ben patşafa iliştirdik. Haydi. Tamam sen. Hadi oncu. İndi. Hasta oncu. Çay yok. Loke, hasta iliştirdik. Aferin miye sen onu? Çay içti. Dur. Hasta lalene, far cinsi. Ne yine pe tetove, kalkandele. Televizionin ne kemi në Kosovë edhe në Shkup, Maqedoni. Prishtinës. Prishtinës, kanalmanin ne kom Prishtinës. E kuj ka asu lalene që do Gjelantë. Gjellan. E, ku edhe kjus ka kontakt s'pidi. Arnauta kja? Arnaut. Piku, ku përrën kë? Prishtin. Ti e ka i tje, Loke? Une jam përveske, kam sëllallin. Preku? Përveske me shëjden. Sa vite jeni ju këtu? Sa vite keni ashtu në Turki? Turkija? Pa. Pëllot Arnaut ko, përveske. Të lëgjisi kena. Ti, a ke linë këtu, apo në Turki, a ti e në Kosovë? Jo, këtu jem li. Këtu je li? Boba, jem 12 vjetë që shkonon për Kosovës, tam Kosovë ishte, atje. Përbez janë këmë. E një akrabë e këmë baloklar, a i po jeni këtë birë atje në Kosovë po vjenë. A je këmë Kosovë i qëti? Jo, qëkja. Hitë si e këmë, se li Kosovë në qëshatë? Jo, këse dina. Qashamba... Kjo është doktorës. A, doktorë. A, njëzë, për me neve shikumënën të ti. Po, po, e marë, kësele, ama, neve shikë a duhet. Vetëm turqe në të folë, jëtë të një kush për në shimë. Vi qaj apën, kak. A, kursin i kërë në Kosovës? Jo, kursin në kërë. Shqipën, ku e keni mësu? Për prindëve? Për nënës, babës? Na? Nona, baba ishë në kanë dorë ka 13 vjeqë, kërë buhorë për atje që janë asi, të në Tyrkje ishë në kanë orë. Ama jenë dhe, kretë ata jenë dhe, këta është të rëndan të rëndë jenë mitë. Të rëndan të rëndë. A bu kanë kalëzu qësh kanë ardhë pleqë të, qësh kanë ardhë? A, kanë kalëzu. Bënë e sopë nona jamë e fa, shkjetë fa, në nëzënë që të anuve, po e nëzënë që në mëtëshë. Këta ishë në konikë me kere, Kristina, tëngër, gjysha jame, venë buke, një fëgji, djafë, ati, e kësh pasë lidhë për masë, jenë orë kanë Tyrkije. Prezeren, ishë kanë doja në nësë teme. A po ki qefti me shku në Kosovë, me vizitu? Kom qefo, nuk e di që, vetën kush më qonë,
Unutmar. Unutmar që në Kosovë në A ki familia ti në Kosovë? Kosovë... Kema krabo, po nuk e në gjëmë. Nuk e në gjëmë? Nuk e në gjëmë. Në pyte e domë, se si kemë su Shqip një pat, frit? Am tu që di, ma ma në u që në dije. Nusë të jo, nusë të asë njës di në në u që kaj tu që. A fmit, sa fmi ki? Unë e shtot i kom. Sa që ka sa djel? 304 djel i kom. Gjo, fmit, a dim me fol Shqip? Fmit, a dim me fol Shqip, qikat e? Ju, qikat po. Qikat po, a? Të runat jo, se qikat e djel din. Reje që në adin me kënuar në u që. Kush, une? Reje që? Që u mori rizë, dilët e slonë, se pëse më bëndë, po të bëndë nëna, që u mori rizë, që u djallë, që u së në vinë në so, se s'ka nëna tjetëra. Me su në Kosovë? Mua? Po, me të marrë me së ti të tje. Më shqip me talanë Kosovë atë. Kili kja, sabës. A tutet me ora ti? Se tutet? Më shqip me Kosovë të nana qafoja. Kush qitë mërë ti? Nuk qesim me ti. Ki mu kënasht Kosova, ka ndru Kosova, po shumë e bukur, shumë e mirë. Po, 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 li këdujnë me lalë. Loke, e pash fotografi në altë? Po, po. Kush a ty në altë? Plak i jem! Plak i jem! Po, me gjithë muhe, a me që 20 vjetë për para e këna nëzirë. Që 20 vjetë për para? Për para, ja. Ta është po do kësh ma e rrese aty? A bëhët? Bëhët, bëhët! Loke, unë falimderit shumë që në bërë e konak, e pitën e dhe qajin për mikë pritjen. Në keni pritë shumë mirë. Ne dalga dal kena muqu, për para se me shku, thuj një përshëndetje për Kosovën, për me mleketin tënë. Unë dhe më thona? Pa, përshëndetje, këmë përshëndetje. Së mëj me ditat guve. A, se kuftam, selam, selam bonjë. A, selam. Selam, këtë për... Kësovës, halal bon në në, dhe bab gjyshe, krejtë atje jenë metë. Për di që më thonë ta, ne di. Selam. Selam. Selam zëmë. E u gjimë sa qaj, shine moje nano, gjimë sa të knoj, shine. Për mojna në vi, laje e qojshi. E u ka një leje, për mojna në vi, laje e qojshi. E u ka një leje, për mojna në qojnë, vi, Na presin grajate. Jevet, qo këte ishe kërëtërim? Nuk këna që me hajtë. Presin grajate. Dani, jem shpresoj se po kalon qaste të këndshme, pas vizitës thonë të familja në Osman Bey në Katundin, afër Bafrës, ku në bazë 2-3 ditve ndigjoj Shqip të fol. A u knaqe, Fidan? U knaqe. Atër këthejemi të doktorin, ke keri ma bishim në libis Bafra dhe jës. Evet, për Bafra, Bafra Samsun'da Arnavutların en çok yaşadığı yerlerden bir tanesi. Az önce Arnavutların bolca yaşadığı köylerden bir tanesi Osman Beyliğe misafir oldum. Şimdi arkadaşlar geldi, bizi Arnavutların sebze sattıkları pazar var, oraya götürüyorlar.
Orada tekrar röportajı devam edeceğiz herhalde. Tamam. Bafra şehir mi? Bafra bir şehir. Bafra Samsun'un bir kasabası ama çok küçük de sayılmaz. Yaklaşık 100 bin nüfuslu bir yer. Ve ovadır. Türkiye'nin iki tane büyük ovalarından bir tanesidir. Yani bu bölgede Karadeniz'de Düzarayazı'nın olduğu bir yer Karadeniz'de Samsun Bafra vardır. Bir de Çarşamba vardır. Kızılırmak Deltası ile Yeşilırmak Deltası'nda bulunan iki tane önemli ilçe. Türkiye'nin belki de birçok yerinin sebze meyve ihtiyacı buradan karşılanır. Buradan karşılanır. Okay. Şimdi pazara doğru gidiyoruz. Evet. Şimdi evet ısınma hareketleri. Isınma hareketleri. Bafra'ya geldik. Evet. Bafra burada kim bekliyor bizi? Bafra Arnavutların yaşadığı Karadeniz bölgesinde en çok yaşadığı yerlerden bir tanesi. Remzi Bey ile Ali Bey bizi bekliyorlar. Fırşındı etiye. Bir şer. Bir şer jetam sini sigaloni aynı bir. Bir yana üç şini. Bir bayım derin. Yuvu yupam halama bir rubom kurbu diyeceğim şey bu polis. Erna Erna yine boşum memnun çiğni or. Yine yakarı zemra. Bir sert. Misi ücretim. Ne kene ve bol bisedim başma yu. Kini me atrevu historin. Kur kene arşiş kene arpo parası men atrevu. Kupur şkoyim ni herstaş. Kut kini çiyefin çatış koyun adaş. Trevom mi kuka şiptar, şaka şiptar. Şiptar kiyen aktü zarzavat çişesin toptan. Lokna. Bu lokna pure. Lokna pure. Mi vizita da poşkoyim kishpiya yu. Tamam. Buyu buyu misafirim teşbiye. Hadi. Hadi poşkoyim atere problem. Lokna da masaya poşkoyim. Tamam hadi şkoyim abdiye. Hadi. Hadi. Poşkoyim ne bata. Hadi. Arabayla da mı gidiyorsun? Hadi. Arabaya git. Biz aynı arabada. Şimdi biz pazara gidiyoruz. Tamam. Sebze alacağız. Evet, Remzi Bey bizi pazara götürüyor. Çünkü Samsun'da sebze bulamadık. Misafirimiz ağır, Bafra'dan alacağız bunu. Onun özelliği orada çok Arnavut varmış. Arnavut varmış. Burada biz Arnavut pazarıymış. Remzi Bey bizi oraya götürüyor. Her ne kadar ben sizin konuştuklarınızı anlamasam da anlayanlar var. Erdem, toptan şişiyesin. Lokna puri, Boston. Tamam. Speca, çatki çiyefin. Saç ki diye lokna ve kdo? Kdo? Heset groş, çaştet groş. Heset groş, he? As nilir yo. Çiyari me lidiz abi, oradan bakayım. Lokna te kuçe nilir, puret nilir, bordat, heset groş, çaştet groş yo. Speca? Speca, skena, sizes ma voktimi koç taştı. Përshëndetje, e takum një shqiptar tjetër, përshëndetje. Shqiptari Kosovës jam. Pse i thënë Kosovës? Ku i tini Kosovës? Në Prishtinës. Prishtinë. Vështërin i kam kusherit. Vështëri? Katu një brëznik, mozasht. Po ti ka i tje? Unë jam këtu jam le. Këtu je le, po... Erë baba këtu le, babgjysh e ope ati. Gjyshit? Gjyshit pej Kosovës. Pej Kosovës. Po. Shqip po tini me folë mirë. Qysh peshe? A kërëba, a keni Kosovë? Shumë, a keni ardhë Kosovë? Tre katune. Dhe cëllat katune i keni, a nuk kujtojt? Vishtërën, Brëznik, katune Brëznik, Taraoq. A jeni ardhë Kosovë i që? Unë e vlohë që një mujë për porë akollë, ata e në konë këtu. Po? Be, më të redjo vlohë që një mujë për porë. A je konë? Ti a je konë? Ti si e konë kur? Jo, se më konë kur. A tëre, a po i bërë një përshëndetje për familjen tënde? Selam bëj bëj kretve. Kretve. Selam, muzashtë. Muzashtë e Prishtines, Vështërnit, Katunit Brëznik. Kret Kosovës, selam. Selam. Kret Kosovës, kret. Kret Kosovës, selam. Selam, si jeni, e një mirë, si kaloni. Shini jo. Mirë pa indirit. Kajt jeni? I këtuit jam, i këtuit. Po për ardhjet për kaj keni? Për Kosovë? Për Kosovës këtu. Për Kosovës. Sa vjetë jeni këtu? Motë. Shumë bë. Shumë. Ju këtu keni le? Po. Këtu, a? Po, këtu. Baba lartë? Baba da këtu, babë gjyshë atje. Oke, bëjnë një selam për Kosovës. Hadi. Selam Kosovës këtë. Shikëmi. Hadi. Ani, mirë. Musë më rëdhini, po ju bëjë musafir të shpija juve. Hajde. Ne kuptojmë shqiptarë se sa mi këtica janë. Shqipa folti. Po. Bravo. Shumë mirë të edhe. A pëtine.
Gitmek istiyorum. Adamı götürür müsün ama oraya? Yok, adamla gitmem. Adamla gitmem. Fiyarlar çipes bigen al pazar. Çeçi tersini olan tetevi yaşın tetevi. Bekar, ekokerin evet. Dükkan kankovca sarkan diye. Lüçka ya. Kankon mu? Bileşke tabi yehrin köy. Annem için çok seviyormuş dedi İsa abi. Evet. Oy teyze. Oy loke. Hadi loke. Şu şekeye annen. Kadri. Kadri. Prekaj je. Për cëllit venjet Kosovës? Dhe Kosovës në Prishtinë. Prishtinë. Sa vjetë keni arë këtu? Po nuk e mojë dhe menë që. Ti, a këtu ke linda në Kosovë? Jo, në këtu jëmë li. Këtu jeli? Në Turki. A e konë Kosovë hitë ti? Hesë më konë, nusën e konë qërë. Nusën e këtë qërë. A së më kishë e për shkuti atje? Shumë që e po konë po konë së më shkujë. Konë. Hitë me konë, ty në të t'hypi në aeroplan, djali edhe të qënë aeroplani. Qështë një qako, qasko? Mirë pa indirit, këna ardhë me ju vizitu juve këtu. Qështë, Allah razën sërë. Amin, amin. Allah razën, së di një orë? Jo, kemi arë që tre ditë. Ku keni nejtë? Në Samsun një në konë, misafir të këtë doktori. Kjo është doktori Anadolu Hastanisi. Ule me? Ule. Ona misafiris, mi do bize sürpriz yaptı Arnold. Ju ka pru këtë. Po. Kë? Në pek të utjo. Pek të utjo. Që shini? Ana. Apo ma tregon historin të uj. Hikjajen. Hikoja ju në është e mollëve. Okej. Pak e mollë është. Na... Që një qene dhe djetë që ishë në orë të pleshtë këtu. Një qene dhe djetë? Po. Me mleqetin e keme shumë të mirë, fakat Kosova ma e mirë. Kosova ma e mirë, shumë ma e mirë Kosova. Kosovën kurpe, në televizion kurpe shuhëm Kosovën, yani, emni kurpe ka përsen, na me konë unë që puqohëm konë. Yani qaqë Kosova për neve. Kur se kanë apo? Kanë me ordë, shola për të mirë vina. Familje keni atje shumë? Familje kena, perivojës jena, po, në gjillan perivojës jena, me mleqetin, se kana po hiq Kosovën vish, me thonë, a kini qef me po, po jo alloj, kom bilesh, për me shku, ishe nithë, po më ven me në me shku në kom bile. A keni atje familje, a keni dikan ku me shku, a keni në... Kena shok, shumë kena, po, shok, shumë kom në Kosovë, kana bo mësafir këtu i nërdo. A keni kontakt me to, a folin me... Po, që shok, qëta është i bile folin me kom shok, me folin, po, hem televizion kom, hem hükumet kom, Büyük Elçi ko, Profesor Doktor shok kom, Çeşme grubu. Çeşme grubu, komşuk, shumë atë agimit për ty, shumë selam bujarit. Krejt me voju selam, se krejt me ndjekin. Fisit e agimit, ketve, ojshes, ketve shoku shumë selam. Kosova për njëve e mollë shumë, ja. Ma thuj pak atë, nëse e ta kanë tregu gjyshnit, stërgjyshnit, si ka ndalë për Kosovës, se ka ndalë? Për Kosovës, qështë jo ndollë, me javkallzu, për javkallzoj pak. Pa, se edin. Shka po di. Shka po di. Shka po di po avzoj. 107 vjetë, 8 vjetë ishte. 907, 908. Që 110 vjetë që ishin orë. Babë gjyshi tre, nipa e kishë morë me vetit. Vesh tre nipa. Toruna. Qaj ka nipa në Toruna. Nipa, Toruna. He, nipa. Me ta i kishë pas kurtalis. Babë gjyshi, boben ku e kanë mytë se di. Sa pu shkoj, unë e jom perivojës. Babë gjyshi madhë Shaban.
babcuşun mayma Abdullah, babcuşun mayma oğlu babcuş Bayram. Baba Kadir, onu Remzi. Dullar ne? Ne onu Bayram, ne onu Ömer. Diye tre. Tamam. Mötre persikom. Nişine kusur vietkeni arktu. Çeli şine vietkeni arktu. Şipen ekeni, nuk ekeni haru. Vakeni su fmive. Kret yeni tu e fol. Kret, kret. Kret e folum. Ham Arnavut, ham Tuğçe. Ham Arnavut. Şip, şip ma kolay buna vien me fol. Tamam. Kurtuncum kütün muhabbet me bu meşuk. Şip sit folum. Şip ni. A keni këtu dhe një shoqat shqiptare, në i dernek shqiptar? Kena. Kosova dernek. Kosova dernek. A keni festa, bëjni festa me muzikë shqipa, jo? Po, po, kena. Po bëjna... Festival. Festival japjurës. Po kana bëj, janë. Per vjetë po bëjna. Qenja dy vjetë sjene të bëj. Miri jena janë këtu. Okej. Juve ju panëm, ma miru bonëm. Okej, kësmet, kur keni një festa... Na zxanojt zemrën neve sot. Na zxanu edhe neve zemra. Besoj, ne kemi arë për një pun tjetër. Kemi arë për... Nosht, shumë mirë da kini bu. Po, doktori pak si moral neve na pru, tha dhe të shëjmë një vend ku dhe ndjehesh mirë. Kimuni shumë mirë ku ka shqiptar, edhe me të vërtet u bë moral i masë, edhe unë kur për ju shoj juve. Ju në këzut neve, i shola rezot, ju këzut ju, ju këzut ju. Amin, amin, amin. Lëke, apo kina i kënë Kosovë atje, na Jakraba? Ha? A kina Jakraba në Kosovë? Po i kina, o e vlatë për Sfinjëm që krejt. A Sfinjëm krejt? Ju. Apo ju qënë një selam për këtu? Për qëj. Hajde, bëj një selam këtë akrabave. Hajde, selam, këtë me për ju bëj. Kosova Live. Kosova Live, selam. Aha, selam, këtë me. Okej. Okay. Këtë me për ju bëj. Sof një kik. Hajde, shtë ashtë ti vetëm u, skonf mi. A, se martu mu. Si jo martu. Mirja ke bëj. Apo? Po. Apo ma gjenë një burë këto? A? Apo ma gjenë një venë? Jo, ti shumë e mirë. Ja, unë e shumë e mirë. Ska aqë të mira? Jo. E të qafin jeme? Ka që të mirë, s'ka burë. S'ka këtu që është burë të mirë. Po shkojnë Kosovë pra për gjej. Po, atje gjojë ali. Atje. A i ki babën e nonën. Babën e kom, nonën që atje e kom për balë. Babën e kom në të tokë. Për në me. Hajde së në që të në. A, së në kom këtë dinë? Që ka jeme kanë dhonuse. Po? E për jam bërë që ato një kongë. Hajde. Hajde, ljutën më rëdhvegin me shtironër. Po. As po vjen, as po në rruhet. Pej në në zvet, po ma rruhet. Po. A u bo? U bo, ne tjetër adin. Jetë gotë, ka zhjetë gotë. Ne këshu, këshu me të knu me. Diva lohi, po s'po mbjen me. O, shote, ka shote. O, shote. Hëp, shote, mashallah. Po pliteron me kra, për s'ko një shëta ka gjami, a vërë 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 pej bon shani, e po pëshut, ma shalda, po pliteron me kra, për s'ko një shëta ka gjami, a vërë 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 pej bon shani. Ja, e pas kërin dru pak, hajde shoto ma shalda, pluturo me kra, hajde shoto ma shalda, Luturo me kra Rëka mandaline Në dule në abor O mori sot sre voget Po ma vol me dur Rëka mandaline Dule në qarshi O mori sot sre voget Po ma vol me si O bo Vaj, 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 gjishtat me kajmak, oh, më i cuce vogel, smuke vë me rak. Vaj, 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 gjishtat me kajmak, oh, më i cuce vogel, smuke vë me rak. Paja qavi njerë, mëve, mëve, lokja me mirë në botë, ma këna që i zemrën. Që ta jam? Qika jem, më ke dollun që të në zemër më ke hinje. A të kom hinje, edhe ti më ke hinje shumë zemër. Vëllohi po. Atëre ne po kalim qastet këndë që me porim pakës me loken, edhe fidanim pëlla me pushu, edhe shifemi. Një pa u shkurt.
kafe t'i pitëm, mikë pritje në bon, muhabet bon me loken, shtë është të përshëndesim loken, për t'lypim Iza, na po shkojmë. Iza për Allahet. Për Allahet. Hajde. Hajde. Hakën helalet. Sende helalet, faliminderit shumë. Inshallah shifemi për të mira. Para se me shku ko më ardh apet me të. Pa shku më së deni pa orë. Ko më ardh. Keni me orën. Hajde. A bërdi, hajde ne. Hajde, faleminderit.